Nëse më parë duhej të paraqiteshim në gjendjen civile ku ishim të regjistruar për të plotësuar aplikimin për rinovim pasaporte. Nga tani e tutje, qytetarët shqiptar mund të rinovojnë pasaportën e tyre në çdo pikë aplikimi të Shqipërisë. Për shembull, një qytetari që është nga Vlora i lejohet që të aplikojë për rinovim pasaporte edhe në një zyrë aplikimi që gjendet në Fier, Gjirokastër apo Tiranë, në varësi të vendodhjes së tij momentale. Ky njoftim është bërë i ditur nga Identitek, e cila është e vetmja kompani shtetërore në Shqipëri që ofron aplikimin, prodhimin dhe shpërndarjen e dokumenteve biometrike të shtetasve shqiptare ose shtetasve të huaj, me banim të përhershëm apo të përkohshëm në Shqipëri. Duhet theksuar se ndryshimi vlen vetëm për vendodhjen nga ku bëhet aplikimi për pasaportë dhe jo për dokumentacionin që kërkohen, afatet e prodhimit të pasaportës, tërheqjen apo vlefshmërinë. Kjo synon që të eliminoj burokracitë apo të thjeshtësoj dhe lehtësoj procesin e pajisjes me pasaportë për shtetasit shqiptar, të cilëve u ka skaduar afati përdorimit të pasaportave. Në rastet e riaplikimit, kur pasaporta ka skaduar, mjafton të blihet kuponi në një nga filialet të postës shqiptare dhe të paraqitet karta identiteti dhe pasaporta e vjetër në një nga pikat e aplikimit që ndodhet më afër tyre.